Kaq. 20 platforma ku mund bësh lek sot. 20. A mund t'i lidhësh të gjitha me njëra tjetrën. Më shiko këtu, pago këtu, bë këtë, bë këtë. Lizi që ri aty mrapa sa e di që po e presim. Unë për shumë do e mea parasysh, po do shumë kom. Më shkëto se do futesh jo, si kam unë si. Sosh miloj mirë, tjesh. Kjerën kam qitë tana ta banor, jo është ju treve s'po më hiqeni. Ju tre më dollë, ma bishat. Më se a futë kote. Ha? Ju tre më bat, halë në sy më bat. E kur jo shosh të thëmë, shive, i ta tre më ndajnë nga qmimi. 1, 2, 3. Dizë se dikush do të ndante, vetëm s'do ishe. Jo, jo. Jo, dikush po, e vërtet. Se këto video TikTok e shumë plash. Këto këshu me lek. O, shukaj, disha shukaj në TikTok para se të tia e gjumë. Ta të huaj, ishë një qift të huaj një fundë një gotë. E sigur të ashtë, se po se fitova si mjetë, unë do një vitin tjetër prej nadi, do të fitoj e s'ka. Nuk ja fali vetit. Me këtë që the do t'a japim çmimin, se kush të duron prapë. Jo, të kërish të japim, vi vitin tjetër. Okej, do të japim që mos vi vitin tjetër. Hajde vitin tjetër do thon. Kes nuk e thash për ty kët, me të bën erë ty, jo. Ti nuk je kërkun gjithsesi. E kam tek të dyja. Si je? Ti prep vetë katër ti. Se bësh arrogant. Po jo, jam i vërtet. Ti në vetë katër ti. Gjithsesi. Je fake, si vërtet varet. Që po thëti? Po shikoj, para se të fjatë, mirë Kris, uroj Kris, video live stream, që gërvishë në bileta fati, nga këto që janë 1 or 2 or që i blenë, që gërvishë të fito, edhe ata blenë në stiva kajsh me bileta, dhe i gërvishë në shumë, e disim zinë të gjuhim ato, se thjeshtë nuk fisë një fare. Nuk thash vetë, të lutem, vini këtë pozitë. Edhe ja bërën, po shumë kush... Nuk i thash, nuk votova vetën, Viktu. Asun. Atër e flit me ata, pse e votua të këtu. Për 2 minuta. Atyre nuk i them pëse e votu të Kristin. Po Twitch duhet... Atyre i them, ju që keni votu Kristin, sot më votoni mu. Kam nevoj. Ti mund bësh për shumë atë. Ke losë njërë loj, video kemë? Vetëm Need for Speed. Jo, nuk është më relevant e farë. Kush është më relevant, Thani? Fortnite. Fortnite, Call of Duty. Need for Speed. Counter Strike, Warcraft, Age of Empires. Jo, Age of Empires. E ka ka shumë e bullë. Jo, është super loj, për nuk është relevant e tani. Counter Strike. E, për normal, i ka i koha, të shanë në shumë, Warcraft e që janë ta. Ka dalë 4, Age of Empires 4.